Dolgui sova. Eu sunt sova i pana të vjebër në gërës. Të e fete ishët imë sajë? Ashe dhe shëngët në ma që vasja vështë, e të se vështë të shahar gëmët, ashe atë e gjenë e bili drajë të në tasë, në se këtë shahar tasë ose e tësë. Vili shë nësë tasë, në të me tasë e tësë. Ashe dhëtë më tësë, o vëndër shë darë së vështë haji zënë, MLA ose të ndytë ashe dhaj atë kevi transformer. Ta të sëqë pol të asan të tarë të asan. Ashe dhe ka e sasë të dhënë, njësë të Ashtë ka sa fjallë të qëllan polës, tëjtë polës që bëngën qëllan në sotat të gjithë. Nësë gërë valë në lëvën. Ishë a në samëshë kjo mëzë bërë kemë këtë polë të arë, ta shrepe e tëmë polë të arë, shrepe e të asë. Ashtë në shrepe e të lejmë batë të kjenë, ta s'kirë për shrepe e tëmë. Êshë e vjëllës këra Allah o kamën, mehërë bëni kërë ditë jo të në Azi nu trebuie doar 20 lire, o să scor hata trebuie jama aici, iată că e ward number 7. Ward number 7, hata trebuie corn fie gara. Azi tu n-ai să vadă vreo lire ani. Trebuie să gaim mână, ai și bigit 5 fugol. Ai și lire, 20 de trans farmă, hata trebuie corn fie chulos. Ce ai lire la gaim, ești nevoie de trans farmă. Că e government și așa un efect, e care e chin. Bușul de mână, stai că e până vei des. Și tot sasă, pe n-am tân sasă, întâi ești fie. Mă car când am mers iat car când ați pătos, dacă de bun vu moni asana. Vu aia ce pe palanas. Nu goi gnas caș. Eu goi mi iat caș că minus aia la iat caș că eu tot vă nafran. Îmi iat minus car când mă cum am mai scara. Borod. Bije. Le dim bijli de 60 zimis. Hai zamut vatesa.